atëherë do të jetë edhe marrëveshje. Por gjithsesi marrëveshja në fund do të jetë, në luftë ose pa luftë, do të ketë një marrëveshje më në fund, besoj. Por prapë i referoni pra luftës, asëse thoni që nuk është shmang një rrezik i tillë? Jo. Jo, përderisa çiko gjithmonë mund ta shmangësh luftën nëse ti dorëzohesh. Po unë nuk po shoh që presidenti Vučić po dorëzohet. Në anën tjetër nuk po shoh që Albin Kurti ka ndërmend të dorëzohet. Kështu që në ose do të arrihet marrëveshja, një marrëveshje, ose do të ketë luftë që të arrihet marrëveshja. Mirë, zotë Ispaji, faleminderit shumë për kohën, nuk vi u marrë më shumë kohë me që jeni në udhtim. Faleminderit shumë për kohën për të analizuar këtë lidhje të drejtë për drejtë. Shumë të mirë, faleminderit. Faleminderit shumë, pra ishim drejtë për drejtë me mjohësin e zhvillimeve politike, analistin Nezhmeddin Spahi. Do të lidhemi tani drejtë për drejtë nga Veriu me gazetarën Gentiona Agashe, cila pikrisht ndodhet në njën nga vendet ku vendi është duke vazhduar largimi i barikadave, tek fshati Rudar janë larguar.